بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. صاد إن شاء الله دوزون براب ما كونتر برزيزن الدوشيم تفوندت فأطوري أرزرون لكونتر برزيزن دايكتي دوشيمي nga se si që kemi thënë, kjo është dyshimi më i madh që ekziston te ata, po që e sjellin ata cilët i bojnë shirk Allahut subhanahu teala. E ky dyshim ishte se muslimani i cili dëshmon, pra thot shahadetin la ilaha illallah muhammed rasulullah, edhe i kryen kushtet e shtyllat e islamit, pra i vepron, i fal namazin, i jep zakatin, agjeron namazin, bën haxhin, personi i ktill nuk ka mundësi me bë kufër. Personi i ktill nuk ka mundësi me dalë prej fesë. Çka do të thotë pranaj, pra mbetet në brenda islamit. Autori vazhdo thot, vë jukalu e dhënë, si këndër përgjitë, gjithashtu ndaj këti të shimë, thuhet, e ledhine harra ka hum, Ali ibn Abi Talib, radiallan hu, bin nari kullu hum, jetë dëunë në islam. Vë hum min ashabi Ali, radiallan hu. Vë të allemu l'ilme min ashabi. Thot ata cilët i ka djeg Aliu, Ali ibn Abi Talib radiallahu me zjar, ta krejt e kanë pretendu islamin. Po të krejt i kanë thonë vetës që janë musliman. Ba dhe kanë qenë pinzansave të Aliut radiallahu. Edhe kanë su, thot fen, e kanë marë djenë prej sahabe, për i shokët për i kamerë sos. Walakin i teqadu fi Aliin radiallahu, mithle le teqadi fi Jusuf, o shremsan u amthalihima. Mirë po thot ata kanë besu për Aliun, ashtu që sot besojnë disa për Jusufin, Shemsanin dhe tjertë. Po, qëllimi këto i vetëm vetëm si shembuj, që tjertë ju besojnë, po, disa për njerëzve të vdekur, edhe i adhurojnë ashtu që adhurojnë Allahën, subhanetele. Për ndaj thot, fekejfe e gjma asë sahabet u ala katlihim vë kufrim. Si ka mësi thot që, kejtë sahabet kanë qenë pajtu shmëri me Aliun, për mi shpalë këta njerëz jo besimtar edhe mi vra ata, mi mbyt. Ato dhunune, ata dhunune sahabet e jo kefirune në muslimin, dhe ata mus, po i shkallë mendja që sahabet i bajnë të kfir, po i shpallin si jo besimtar muslimanet. Em të dhunune e në l'itikade, fitajin, u emthali hi la jadur, u l'itikadu fi Ali, i mini Abi Talib, radiallan hu kufr. Abo thot, mus po mendoni se, mi besu gjërat këtila, me pos besim, për këta persona, po e përsjellë tash një person tjetër që e quajnë ata tajj, edhe të tjerë që janë të ngjashëm me të, me pas si besimi për të, kjo nuk e dëmton imanin e besimtarit. Kurse nëse besohet për Aliun, njeriu bën kufër dhe dal prej fesë Allahut subhanahu teala. Po këto autori po e sjell ngjarjen që Ali radiallahu anhu i ka djegë disa prej njerëzve që kanë bërë kufër në kohën e tina. Madje kanë pretendu që janë pasus të matë veçantë, matë dëvët shumë të Aliut, radiallahu anhu. Edhe hadithi për djegjen e tyre është në Sahih al-Bukhari. Aty thuhet, po transmetohet hadithi, sa uti Aliun, radiallahu anhu, bi zanadika fa ahraqahum. Të Aliut, një ditë ja kanë sjellë disa për zindikave. Po zindiku është ai cili e fshef kufrin e shfaq islamin në rastet caktume. Thotë edhe Ali ka djeg ata. Fe bela nga dhalika Ibn Abbasin radiallahu anhuma. Thotë i ka arrit ky lajm Ibn Abbasit radiallahu anhu. Fe qala law kuntu ana lam uhriqhum. Thotë sikur të kisha qenë unë në vendin e Aliut, si kisha djeg me zjarr. Li rahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la tu'adhibu bi adhabillah. Nga sa i dërguari Allahu të ka ndaluar këtë gjë. Edhe ka thot, mos i dënoni njerëz me dënimin e Allahut, pra me zjarr. Wala qataltu, mirë po thot, thjesht i kisha vrarë ata. Li qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtulu. Ka thot pejgamberi sa ka thonë ai që ndron, ndryshon fenë e tij, mbeteni. Ka kështu ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra Ali u kur i ka djeg këta njerëz, pra pse pam që sahabët nuk janë pajtuar me të. Pse i ka djeg ata? A i ka djegë ata pëse e kanë refuzu edhe kanë muhun një qështet islamit, apo i ka djegë pëse kanë adhuru imazhe edhe statuja, që është pretendojnë këta adhuru së të tjere për është Allah.
që pretendojnë se njëri vetëm kur adhuron idhuj, apo statuja dhe imazh, atëherë bën shirk, për ndryshe jo. Këtë do tjetër që adhuron, nuk është kjo prej shirkut. Pra e ka djek, pse e kanë adhuru Aliun, pse e kanë muhu një shështje të fesë, apo pse i kanë dhonë Aliut kompetenca të Allah, subhanetale. Po i kanë dhonë veqërit të ilahijës, po që e takojnë vetëm Allah, subhanetale. Pa da këta i kanë dhonë Aliut disa prej cilësive atributeve që i takojnë vetëm Zotit. Për këtë arsye, Aliu radiallahu thotë, që është transmetohet në të uil më khtele fil hadith të Ibn Kutejbës, gjithashtu i Ibn Abdilber në librin e tina të mhid e transmeton këta. Edhe Ibn Asakir në librin e tina të rih dhe meshk, pra historie që folë rrës Damask. Që ka thonë Aliu, e ka shkru një varg poetik rrës sojnë gjare. Thotë, lemmara ejtu lemra emra në mund kara. Kura kumë po që kjo qështje ka rrit, edhe ka, në thonë, ka shkru në atë më katin matë madhë. Po që ka mbo shirkë, Allah subhanahu wa taala i ka dhënë Aliu cilësi atribute të Allahut. E gjëgjë të nëri, vë dëau të kanë bëra. Thot e kam, dek, e kam dhe zjarën edhe kam thirat personi që kujdeset për të. Edhe të shurë transmitohet, dhe më këto libra, Aliu ka qelë hëndeqe, edhe atë dhe thot e kam dhe zjarën dhe një nga një për këtyre personu i ka dhe me zjarën. Edhe pse, shurë thamë shumica sahabeve, e pityre dhe Ibn Abbasi, radiallahu anhuma, nuk ja kanë pëlqy edhe kanë kundështun këtë vepër. Edhe kanë thonë që nuk lejohet që njëriu me dhe njëriu. Mirë po ata nuk e kanë kundërshtu pëse i ka vra këta. Po ata kanë qenë të pajtimit që shëpon për fjallit për të Ibn Abbas e që mi mbytë ta. Mirë po jo mi djegë me zjarë. Nga se pejgamberi sa nësame ka ndalu këta. La tu adhibu bi adhab illa. Mos i ndëshkan i tjertë me dënimin e Allahot. Pra me zjarë është fjallit. Mirë po gjithë sahabët kanë pas konsensus i gjma që a i cili pretendon një gjithë këti, latër e shqio besimtarë. Po ai cili jep dikujt cilësi atributet që i takojnë Allahut subhanahu teala, ai llogaritet jo besimtar, është obligim, po kur ekzistojnë gjykatat islame dhe shteti islam që ai mbytet, nga se kjo llogaritet të rrinte. Dalje prej islamit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadithin që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, prej Ibn Mesudit radhiyallahu anhu, la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah illa bi ihda thalath. Nuk lejohet që të prekët gjaku i muslimanit i cili dëshmon la ilaha illallah muhammedur rasulullah përveç se thot për njërin prej tre arsyeve. E tretën që e përmend thot et tariku li dinihi el mufariku lil jamaa, ai që e lan fenë tina, që praktikis fenë tina, po fenë islam është fjalë, edhe për çon komunitetin musliman, xhamatin e musliman. Pra ai që praktikis fenë, e lan fenë e tij, atëherë do të çush na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka çush tham shtat islam dhe gjykata islame, kjo duhet vritet. E ja, sahabët gjithë kanë qenë pajtushmëri dhe njëzëshmëri, që këta persona cilët kanë besu për Aliun, pra kanë hynizu Aliun, radiallahu anhu, që do të vrahën, edhe ata janë jo besimtarë. Madje Aliu do thotë, ka shku, i ka dënu mënyrën ma në qmume, pra i ka djegë ata. Këtë arsye është se ata i kanë dhonë Aliut veçuri të vluhijës, pra që i takojnë vetëm Allahu subhanahu teala. Pra kur kuptojmë që kjo është ijma, konsensusi sahabeve, ata lejohet që këtë ngjarje me përdor për këtë çështje për cilën më duke fol. Po për këtë dyshim cilën e kanë sjell ata. Po ata cilët i adhurojnë tagutat të ndryshëm. Po i adhurojnë evliat. I adhurojnë njerëz të mirë. Po kur ti adhurojnë, ata i adhurojnë dikon tjetër veç Allahut subhanahu teala. Edhe çka thonë? Këta na ndihmojnë neve, na shpëtojnë prej vështirësive. Na i largojnë dëmt. Fatkeqësisht na kanë godit. Apo ja mundsojnë grus me lind. Nëse një gru nuk ka probleme me linë, ja mësojnë me mbetë shalzane dhe me linë. Apo thonë këta janë ata cilët na i falin me katet. Apo na i shlyjnë borxhet. Madje ka raste që këtyre ju dhojnë cilësi dhe atribute dhe veçori që do thotë më të mëdha se sa që i ka Allahu subhanahu wa taala Zot. Allah është i larësuar për kësaj. Pa dyshim se ata cilët i ka djegë Aliu radhiyallahu anhu me zjarr, ata e kanë pretenduar ilahin, pra e kanë hynizuar Aliun me fjalët e tyre. Kurse këta të sotit, ta jo vetëm me fjalë, mirë po këta kanë pretendu dhe kanë vërtetu dhe me veprat e tyre, me punët e tyre. Pa jo vetëm që i besojnë tjertë, që kanë cilësi dhe atributet Allah së përshatë, përshë ata munën më dhanë, edhe me ndihmu ashtu që ndihmanë Allah, mirë po këta kanë shprehe dhe kanë punu dhe me veprat e tyre. Pra i kanë adhuru ata në vend të Allah së përshatë. Pra e që i takon Allah së përshatë, drejtët edhe veqëritë Allah së përshatë, e që është adhurimi Allah subhanahu wa taala vetëm
këtë hak, këtë drejt Allahut ja ka kushtu diku tjetër pe njerëzve, pra diku tjetër veç Allahut subhanahu teala. Prandaj autori thot walakin i'taqadu fi Aliin radhiyallahu anhu mithla al-i'tiqadi fi Yusuf wa Shamsan wa amsalihim. Thot ata kanë besu për Aliun ashtu që shjo sot po besoni për Jusufin, për Shamsanin dhe të tjerët, pra pe evlijave që adhurojnë vetë Allahut subhanahu teala. Nuk ka dallim mes këtyre dy i'tiqadeve, mes këtyre dy besimeve. Edhe ata i kanë thonë Aliut që ka cilësi, atributet ilahijës, pra të Allahu subhanahu teala. Edhe këta thonë një të një, thonë këta të vdekrët që po i dhonë, që po i adhurojnë vetë Allah, që po i lusën vetë Allah, këta në shpëtojnë neve, në ndihmojnë, këta në adhojnë dhurat të ndryshme, mirësi, dhunti. Ma dhe këta, da thot, i kontrollojnë gjarët që ndodhin tokë, edhe në univers, ose i falin me kate tona, ose që shtam, ja mundsojnë grusë me mbetë shatzan e kështu më ratë. Pra ndaj thonë nëse, dikush, që ju lutat këtyre persona, pra të këtyre vdekurë, ju afrohet atyne, me adhurime ndryshme, me ibadete ndryshme, ata i dhojnë atina, i ndihmojnë. A këta, pasaj këtu ndohen dy grupe këta persona, që i lusin këta me të Allah subhanahu. Ose besojnë që ata, njërë pavaru për Allah subhanahu taala, kanë mundësi me ndihmu ty. Po me të dhanë, apo me të privu, me të falë me katet, njërë pavaru për Allah, nga se thotë Allah subhanahu taala, ja u ka besu këtë qështje. Kështu thonë ata, Allah ja kalon dorë këtë çështje aty. Edhe ata kanë mundësi, do thotë me veprum këto gjëra, pavarësisht prej Allahut subhanahu teala. Po kanë mundësi me rregulluar, me drejtuar ngjarjet që ndodhin tokë. Kurse disa prej tyre thonë që ata japin ose ndalin, pra privojnë, ata kundërmjetësojnë te Allahu subhanahu teala. Po na i lusim këta, i adhurojmë këta, i ofrohemi me adhurime dhe ibadete ndryshme, nga se këta ndërmjesojnë të ne për të Allah subhanahu teala, Allah nuk e refuzon shefatin ndërmjesimin e tyre. Patjetër pasaj Allah ka më dhënë atë që po kërkojnë prej tyre. E kjo është do të thotë shirku i njëjtë që kanë bërë mushrikët e parë. Që kemi përmend në surën Zumer në jetën e tretë, Allah subhanahu teala kur i përshkruan besimin e mushrikëve të parë, po të Mekës, thotë që kanë thonë ata ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Këta idhujt që i adhurojnë edhe të tjerë përveç Allah subhanahu teala. Nuk po i adhurojnë për asgjë tjetër veç se që këta më na afru te Allah subhanahu teala. Më ndërmjetësu për ne edhe më na afru te Allah subhanahu teala. Pra është i njëjtë shirk. Edhe ata nuk kanë besuar që idhujt e tyre japin ose krijojnë ose furnizojnë pavarësisht Allah subhanahu teala. E disa tjerë që shepon kanë, që shamë edhe më lart, e kanë të i kalu edhe këtë kufi. Po kanë rënë shirkin më të madh se sa mushrikët e Mekës. Sa që kanë thonë këta që i adhurojnë vetë Allah, këta e vlijat, që i lusin vetë Allah, këta edhe kanë mundësi me dhonë mirë të pavarën, pra. Jo vetëm me ndërmjesu të Allah. Mirë, po pavarësisht Allah këta për vetës tyre, me dëshirën e vullnetin e tyre, mundën me ndihmu me dhonë ti. Pandaj vazhdojnë autori thotë, fe kejfe e gjme asë sahabët o ala katlihim o kufrihim. Atër, ne i përgjigjim ose i kundërbegjigjim kësoj këti dyshime me një pytje. Qysh ka mundësi që sahabët kanë pas i gjma konsensus që këta persona mi shpalë si jo besimtar ma djelë mi mbytate. E të dhunnun e sahabët e ju kefiru në muslimin, sa ta mos pëmendoni që sahabët i shpalën si ju besimtar muslimanet, pra ata cilët janë musliman të vërtet, nuk ka mësi që sahabët në pas i gjma konsensus për këqesh. Po që muslimanet mi shpalë ju besimtar. Em të dhunnun e enë l'itikad e fitajin më emthali hi la ja dur, o l'itikadu fi Ali ibn Abi Talib jë kufr. Apo thot me ndoni se me pas këtë besim për tajin, atë që shtanë për Jusufin, edhe Shemsanën dhe tjertë për veshtyre, pa që për adhuran me të Allah, me pas këtë besim, pra që ata kanë cilësi dhe atribute, që i takojnë Allah subhanahu teala, kjo nuk e dëmton asgjë imanin, besimin e njëriut, kurse me besu për Aliun këtë gjë, ata njëriut bën kufër. Sa të qysh ka mundësi që me bëtë dalim me s'kyre dy gjëra. Sa, askush që është i meqër nuk e thot këtë fjallë, askush për tyre nuk e thot këta. Nga se kjo i bie që këta persona, këta që i pjadrojnë me të Allah subhanahu teala, që shamë Shemsani, Tajë dhe tjerë, pas kam pozit më të lartë se sa Aliu radhiyallahu anhu. Nga se sahabët, pra kam pozit që ma konsensus se, a që i beson për Aliu radhiyallahu anhu që ati i takojnë disa prej atributeve dhe cilësive të Allah subhanahu teala bën kufër, atër nëse besohet për Shemsani dhe për tjertë, nuk bën kufër, kjo i bie që këta me kam pozit më të lartë se sa Aliu radhiyallahu anhu. Pra që beson për Sejid el Bedovi që është atje në Egjipt, ose Ajde Rusin, ose Mir Rinanin, Abdul Kadirin edhe tjertë. Nëse beson për këta që kanë cilësi, ose atribute që i takojnë Allahut, kjo nuk qenë ka kufër. Po nuk e dëmton njeriu, ose imanin e tina. Ku
Kurse me besu për Aliun qenë ka kufrë, nga se sahabe gjithë kanë ishma që atë të thot i kanë shpallë si jo besimtarë ata, ma dje kanë urnu mi bytat. Kjo i bje që këta persona me qenë në shkallë në gradë më të larë se sa Aliu radiallahu anhu. Kjo do thot, do të thot shtrimi tjetër i bje se ai që ka besimin për këta, këtë besim për këta persona atëherë, që këtë jetë jo besimtarë është më parsore se sa ata që kanë posë për këtë besim për Aliu radiallahu anhu. Pandaj kjo argumentim që e ka sjell autori, vërtet është shumë i qartë. Edhe sharimi që ka bo është edhe më i qartë. Po që i vërtet, do thot, për drejtë sa sahabët ka posë ishma kutësësës, për këtë qështja të nuk ka dalim, që për këtë do që besohet në atë një që shumë besu për Aliu radiallahu anhu, a është jo besimtarë. Pasaj vazhdo në autori me sjell argumente tjera, do të parime tjera, regula tjera, si kundërbegjishë nga ti dyshime. E a thot, Po ju kalu ejdan, gjithashtu ju thuhet këtyre personave që kanë sjellë këtë dëshim. Banu Ubaydin al-Qaddah, alladhina maliku al-Maghrib wa Misra fi zamani Bani al-Abbas. Sot i kemi edhe bita e Ubaydit, e që u shujt al-Qaddah, të cilët e kanë sundu një kohë Marokën, do në pjesën përëndimore të Afrikës veriore, o venet e Marokës që janë tash këtë Algeria ato. Gjithashtu thotë e kanë sundu dhe Egjiptin, edhe pjesë tjetër. Në kohën kur ka qenë khalifati i Abbasive. Kulluhum yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah. Sa gjithë këta kanë dëshmu edhe kanë thënë shahadetin la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa yad'un al-islam. Sa ata kanë pretenduar që janë musliman. Wa yusallun al-jum'ata wal jama'a. Sa ata kanë fal xhuman edhe namazet e tjera pesë vakte i kanë fal me xhamat. Po në për xhami është kanë. فلما اظهروا مخالفه الشريعه في اشياء دون ما نحن فيه اجمع العلماء على كفرهم وقتالهم بيرفوت كوراتا اي كان شفاج ديسا جيرا تشن كوندشتيم مي شرياتين را كان كوندشتو شرياتين فين الله سبحانه وتعالى ديسا تشتي تش ثوت ين شوم اتليتا سسا يو بر تيلن بو فلاسم دي اترا ثوت ديت كاي ديتا كان ايش كان باس اجماع كونسنسوس شي اتا كان بو كفر ثوت الله كان kanë pas një zëshmëri që ata do të luftohen. Edhe ato vende që i kanë pushtu ata do të munxerë për dorës tyne. Wa anna biladuhum biladu harbin. Sa do të ka shpall shtetin që e kanë sundu ata si shtet të luftës. Pra vende të luftës që të musliman do të mi luftu dhe mi nxerë për dorës tyne. Wa gazahum ul muslimune hatta istankadhu ma bi ejdihim min buldan il muslimin. Sa do të musliman kanë fillu mi luftu ata deri sa thot krejt vendet që i kanë nërë pushtetin në sundim e tyre i kanë nxerë për dorës tyne. Edhe jam kanë këthi prapë musliman. Banu Ubayd al-Qaddah, këta janë ata që sot të historiantë, ose të disa prej historianëve njihen si Fatimijun, Fatimijunt, ose Fatimi, shteti Fatimive. Mirë po kjo është gabim. Shteti tyre nuk do qëtë si shteti i Fatimive. Po shteti Ubaydive. Nga se ata kur i atribuohen Fatimes, radiallahu anha. Kjo është një atribuohemi rajshumë. Edhe nuk i pranohet, i refuzohet kjo. Nga se shkenstarë të vërtet, të pi historianëve, ka të regu se kjo atribuim është i rajshëm, i ka bushëm. Po ata thjesht i kanë mashtru njës duke thonë që ne jemi me prearën dhe pri Fatimes, radion. Mirë po djetarët e nga sëru që këta jenë me prearën dhe pi me gjuzve, po pi perzve. Edhe nuk është e sakë që këta, dhe thotë prearën dhe aty në është deri të Fatim, radion. Radiallahu ose te Aliu radiallahu. Për këtë arsye këtu do të më thonë Ubaydiun. Ubaydi jo Fatimi. Ka se këta janë banu Ubayd, bita Ubaydit. El Qaddah. Edhe shehu i Islami Ibn Taymija në librin e tij Menhaj Minhaj us-Sunnah thot: "Hawla al Ubaydiun alladhina kanu yad'una annahum min walid Ali." Thot këta Ubaydiun kanë pretenduar se janë prej bijve të Aliut, apo pasardhësve të Aliut. Wa ahlu al-ilm bi nasab ja'lamuna anna nasabahum batil. Mirë po thot dietar sensor që merren me priardhin e fisëve, edhe njerëzve tregojnë se thot kjo ky pretendim i tyre është i kot. Wa anna jaddahum yahudiyun fil batin wa fil zahir. Thot gjyshi i tyre ka qenë hebrej. Me të mbrashme të jashme tina, pra ka shfaq hebraizmin. Wa jaddahum disaniyun min al mejus. Kurse gjyshi tjetër thot ka qenë disani, pra një grup prej mejusve që ka qenë. Ja zjarë për tëzve, atyri që kanë adhuru zjarë. Të zauëgja imrata ha dhe ljehudi. Që këtë tjetëri, që ka qenë për me gjuzve, ka martu grune që ti jahudis.
وكان ابنه ربيبا لمجوسي. فتردجالي كتي يهوديس كاكالون كويديسن كتي مجوست كاكالون كويديسن كتي برا شي بيثون ثيشر وديالين سلن تي امر دون ديان زباشكو مجرون سلن امرتان كيشو ثيشر. يثوت فانتسب الى زوج امه المجوس. فانا يثوت تشكيو بيد بريور نكو بري نانستينا بي دوثوت مجوس بشر. Në kjo është e vërtetë arrostyra. Edhe që El Kadah është rrit edhe do thot e ka pas akiden e Ismailive, pi vëgjlis time. Pastaj, ka qenë duke jetu një jemen. Edhe aty pastaj, do thot, udhëjësia e jemenit dhe kanë kërku ato me mbyt, për shkak të akide si në të prishur, të Ismailive, që shkëna me marë ma vonë, cila është akide aty. Edhe kjo ka ikë me këtë akide. O ka bota atë një ko një men, edhe halo gjurën të Davidit e tina jo një men. Halo ka njerëz Ismail, Ismaili që janë një men. Pasaj ka ikë edhe ka shku në Marok, Magrib, do thonë Marek, Magrib janë venet e Marokos të Algjerisa ato që janë pjesën veri përëndimore të Afrikës. Edhe atje ka fillu me Davidit tina. Po mas jo është vendos ka fillu me sirë me bota vetë edhe ka bo një gjemot madhër edhe vetës. So që do të forcu shumë ata, edhe pas një kohë ka fillu me, do thonë pasu se tina me bo luftra kundër muslimanve. Edhe gradualisht do thot me pushtu vend mas vend. Kështu që kanë fillu prej vendeve të Maghribit, edhe duke pushtu vend mas vend i kanë orë dhe e rinë Egypt. Kejtë të vend i kanë hudë në pushtetin e tyre, në sundimin e tyre. Po i në bo udhejsa dhe pushtetar. Edhe kanë ngritë shtetin e, që quë si shteti Ubejdive. E është një grup tjetër Karamita, që edhe këta janë prej llojit të Ismailive. E mes qytetit Karamit edhe Ubejdive kanë pas lidhje, këta mes tyre kanë pas lidhje të fortë. Po këta Karamit atë ju kanë shërby Ubejdive. Mirë po në fund, të shtetit tyre ose të periudhës tyre, epokës tyre, këta kanë fillu me pas përqame mes tyre. Mos pajtime edhe kështu që ju nda, do thotë ju mbo dy shtete ndryshme, se cilja ka po shtetin e vetë. Qëta Karamit atë, do që e kanë njëjtën akide, sikur se këta Ubejdin, pra janë lloji Ismailive, i grupit Ismailive, këta në një vit prej viteve, i kanë luftu e kanë pushtu qabën, edhe i kanë mbyt muslimant aty, haqjit që jënë kanë. Këtë muslimant që jënë kanë aty, i kanë mbyt. Edhe u hejtë si tyre, që ka thonë, ene billahi wa billahi ene. Unë jam Allahum, edhe Allah është unë. Jakhlukul halka, wa ufnihim ene. Sa të unë jam ai që i krijoj kriesat, edhe unë jam ai që i zhdukja ata, pra që i bëj me vdik. Pra ai që ka thonë këto, është armiku i Allahut, mbreti i Bahreinit në atë kohë, që ka pasur emrin Abu Tahir, Suleiman ibn Hasan el-Kirmiti, ose el-Kirmitiu. Edhe kë, do thot, djetarë ka thonë që është zindik. Edhe ka shkun me eke, i ka morë me veti 700 kalorës të fort. Edhe ka bëha lalë gjako në haqive. Këtë ata i kam bytë, do në haqit që ka qenë haram, këtë i kam bytë. Ma dje këta e kanë morë me vete dhe gurën e zi. Edhe një kodë gjatë gurë i zi nuk ka qenë qabe. E kanë morë me vete, e kanë qute a i vendi ku, ku e kanë pasë bretnin e tyre. Edhe këtë, do thot atë pusin e zemzemit e kam bytë me gjenaze të muslimanve që i ka vëra. Edhe këtë ka thonë që unë jam Allahën, nga se këta e kanë pasë atë akidën, do. Kjo është një loj akidë që shuat e l'hulul. Që besohet se Allah subhanahu teala mishërohet me krijesat e tina, personifikohet në krijesa. Dhe kjo është për akideve të batinive. Edhe këta kanë pas këtë lojt akides. Edhe djetarë kanë thonë se kush e ka këtë akide e bën kufër, edhe dalë për islamin. Edhe këta, do thotë, mas e kanë pushtu Misrin e Egjiptin, edhe në forcu atë, kanë bedë, do thotë, në të pjesën në Afrikën Veriore. Kështu që nuk kanë kalu edhe me pushtu Shamin edhe Irakën e këto mërë. Po forcën dhe fuqinë e tyre kanë pas në Egjipt. Këtë pjesë e tërë më ka në arritme, mi poshtu dhe mi shtinë në sundimit. Edhe do thot taj, sundimit tyre ka zhvat për afrësisht rrëdhë 200 vite, 2 shekuj. Këtë ato vende i kam pas në sundimin e tyre. Edhe djetarë që kanë jetu në vend, në ato vende ju së provu shumë për tyre. Do thot, me akidet e besimin e se qështet akidet të kota që i kam pas. Sa që, që shë përmend dhe hebi unë libre ti në sjerë, edhe tjertë për djetarëve, Ata ta djetarën që ka qenë për ehlusurjet e ka marë, të më prezencën e publikut, edhe ja kam përmend disa prej besimeve të kota që i kam pasat. Ata nëse kjo i ka refuzu ata, atare e kanë rje për zjallë.
Pra kanë zeh atë hekrin që kanë pos në zjarë dhe e kanë rjebë lëkurën e tina. Dhe ashtu që është rjepet kafsh, ashtu që është rjepet delja. Pra kanë shkaktu fatkesi dhe sprovat shumë të në mesin e njerës. Edhe atë do thotë, për mi thirë njerës në akidën e ty në të kotë, batinie, po që këna me shpiku ma buon që është kja batinie, kanë themelu edhe universitetin e Zherit, që një e sot, që është, do thotë, ekziston dhe në ditë e sotë. Këta janë ata cilët e kanë themelu. A disa shekuj kjo universitet kanë betë, nën medhebën ose drejtimin e Ismailive. E pasaj, kur ka përfundu shtete i Ubejdive, do thotë, kjo Ezheri u këthy në mesin ose përsin e Ehlusunetit, kuptimin që Ehlusunetit shënë që qëndronë përbal sekteve të batinive, përbal sekteve të batinive. Shto që akidja këtyre njerëzve, ka qenë akidje batinije. To akide janë akide të kufrit, po që i mohojnë shumë që është edhe pjesë të fesë tonë, pjesë islame. Këta, do thotë njëjtën akide, kam fosë sigur se ata cilët, prafërsisht, në gjajshme me ata cilët i ka djeg Aliun, po që i ka vendosë në për ato hëndeshet edhe i ka djeg me zjarë. Pasaj si rezultat i këtyne, karamit a dhe Ismailive ka ndalë në Sajrit, që sot jënë të përhapë në disa vene islame. Po ashtu të ka ndalë edhe sekte tjetër që janë drust. A këta kanë besu që El Hakim bi Amri ila El Ubejdi, një pi udhëheqësave tyre, ka thonë që ai është vetë Allahu. Pra kanë hynizuar ato, ka thonë që Allah është personifikuar këtë person, është mëshiruar me ta. Pa edhe pse nuk e shfaqin ata këtë gjë, këtë mbrendsinë e tyre e besojnë. Pra besojnë që Allah personifikohet ose mëshirohet në person. E ka thonë deri tash Allah subhanahu teala ka kalu, është personifikuar në 7 persona. E 7-ti i fundit pe tyre është El Hakim bi Amri ila El Ubejdi. Nga se ata kanë një lloj besimi rreth numrit 7. Kështu që kur të i bojnë davet një riut në sektën e tyre, pra kur të thrasin, pra s'pare i fillojnë me numrin 7. Ja përmeni numrin 7. Thojnë, për shambull, Allah subhanahu teala i ka kriju 7 qej. Pra, për dhe i sana besojmë që Allah subhanahu teala është i urti, po krijon çdo gjë me urtësinë dhe dijen e tij, na shohim që Allah subhanahu teala i ka kriju 7 qej. Po ashtu i ka kriju 7 toka, i ka kriju 7 ditjavës, pasaj i ka bo që me bo 7 tavafa rrës qabës, gjithashtu saj që bëhet mes dy kodrave të afër qabës bëhet me 7 herë, do thotë do të me esë rrëhat mes aty në dy kodrave. Pa da i thonë që shko mësi që Allah subhanahu teala gjithmonë po i koshën rënë si numrit 7, kurse imamati që e shuin ata, do në imami, qëllimi është ata imamat e pagabushëm, që si pas tyre Allah subhanahu teala është mishëru, është personifikun ta, që shko mësi që imamati i cili është qështja më madhore, Allah subhanahu teala me lanë pa numër, ose mësë mi adhon numërin 7. Pa da i thonë, spari asjelit njëri do thotë këto dyshime, e pasaj arri këtë përfundim që edhe imamati do të mi pas 7 veta dhe i fundit, thonë për i ty në është Ismaili. I fundit për i ty në është Ismaili. E rrëtëtina Ismailit, rafi dhe atë proshijat, janë përqa. Gase Gjafer e Sadik, po mas i ka vdek Gjafer e Sadik, rafi dhe atë proshijat janë ndonë dy grupe. Një grupë janë ata që quen Shia Gjaferia, po si pak si Gjafer e Sadik. Grupe tjetër janë ata që quen Ismailia, po që i përmenëm dheri tashmëja. Të këtë të hëtë grupacione, trafi dhe shia, mirë po disa kanë devijime ma të rane se sa disa tjera. Po disa kanë kufriate ma shumë se sa tjera. Regullit e këta njerës ka qenë se imamati i takon djalit ma të madh të imamit që ka qenë pararens. Po imami pararens që ka qenë, atër djalit i ma i madhe të rashegon që të imamatin. Shë që këtë shia të këtë trafi dhe atë kanë pas pajtu shmëri që imami i fundit është Gjafer e Sadik. Djali maj madhe këti Gjafer e Sadik ka qenë Ismaili, kurse djali maj vogël ka qenë Musa. Mirë po një ko, Ismaili është largu. Po njës nuk e kanë ditë ka ka shkuaj. Edhe gjatë asaj koha ka dekë kënë Gjafer e Sadik. Kjo ka ndonë pra vërësirë në vitin 148 të hijgjretit. Arsyja pse ka do thot ka ik kë Ismaili është se nana tina e ka po që njerës, pra ata cilët kanë dëshiru që Musa me konë, a i që e trashegon i mamatin, po dëshiruan mi bo intriga, edhe me vra nanën ti dhe Ismailin djallin ti.
Kjo është një ngjarje e njohur histori. E ka, kështu që e ka marrë djalin e vet dhe ka ik, që më shpëtu djalin e tij prej vrasjes. Po piktynë pasuzët Mus. Kështu që kur ka ik Ismaili, nuk është ditë asgjë rreth Tina, po s'kan pas lajme, e ka vdek Gjafer e Sadik, po për këtë Gjafer e Sadik, ju ka qenë për djetarëve më të mirë, më të zezë. Ka qenë për hukahave, ka qenë, Allah më shërohë, dhe thot ka qenë besimtari i mirë. Shumë rana dhe shumë shpifja, dhe thonë shia të rafi dhe atë ja veshën këtina, mirë pas një për këtyre, atyre nuk i ka thonaj. Mirë po këta thjeshtë ja veshën. Kjo ka qenë për e hlisonet, ka qenë besimtari i mirë. Kur ka vdek Gjafer e Sadik, ata kanë fillu me pas mos pajtime. Një grup ka thonë, rregulli është që imam e ka një Ismaili, djali më i madh. Po kështu që ai duhet mbetet imam. Grupi tjetër ka thonë, na nuk pedin as çka u bë me Ismailin. Do thotë skena lajm rrethina. Do shta ka vdekaj. Kështu që shko mundsi një njerëz të milion pa imam. Kështu që ka thonë, imam duhet me kon Musa, djali më i vogël i tij. Pra ata të cilët kanë mbet në sipas rregullit tyre, sipas parimit tyre, që imami mi taku djalit më të madh, e që është Ismaili, atër këta jenë shujt Ismaili. Po këta kanë besu që Ismaili është ai që e meriton imamatin. E ka thonë që imamati do të mbetet, po nuk do t'i kaloj dikuj tjetër, dhe e resa të kthehet Ismaili. Edhe ju në shujt Ismaili. Kërsa ata që kanë thonë jo, për dhe sa Ismaili nuk dhjetë ku është, edhe ndoshtë ta ka vdek, atër do të imamati t'i kaloj Musës. Edhe këta jenë shujt Musa ujë. Musawija, dhe thot pasus të këti Musës, pra djallit e Gjafer e Sadik. Për këtë arsye shohim se rafi dhe atë sot që egzistojnë, që i thojnë vetës ithna asheria. Pra ithna asheria i bjën të 12 imamave. Ata kër i atribojnë vetën e tyre, atribojnë, thojnë, na jena rafi dhe atë ithna asheria, el Musawija, el Gjaferia. Pra jena ithna asheria që i takojnë Musës, pra djallit Gjaferit. Kështu që kur ata i atribuan Gjafer Sadik, me këtë gjë ata dojnë me nxjerr veten e tyre për ehlusunetit. Po nuk janë për ehlusunetit. Kur i atribuan Musës, ata preashtojnë veten apo nxjerrin veten për Ismailive. E kur i atribuan 12 imamave, ata e preashtojnë apo nxjerrin veten për sekta dhe grupe të tjera të shijave që kanë ekzistuar në fillim. Edhe para këtyre, do thotë Isna Asharive, e që kanë thonë se do thot imamati nuk ndalet kur. Nga se këta besojnë që imamati ndalet numrin 12. Kurse këta nga thonë jo, pra shia të parë, afi dhe të parë, ka thonë imamati nuk ndalet, ata i vazhdimisht kalon, njërë zinxhirore. E i fundit i këtyne imamave të këta shia të parë ka qenë askeriu. Edhe këti i ka ndonë njëtë sigur se Ismailit. Pra nuk dihet që ka është bëmë të. Êshtë shef për njëzve, edhe nuk dihet ku ka mbetaj. Pasaj këta dy grupe kanë fillu me pas i të ka dhe besime ndryshme rrëth këtyre dyve që kanë ikë edhe në shefë. Kush, do thot, se cilë e prej tyre predënë se saj është Mehdiu, ima Mehdiu që pritet me ardhë. Po këta thojnë është askeriu, që do thot është në shefë në atë shpelën, që e shujnë ata, që e kanë edhe me emrë, e din venin e saktum, edhe për aty ka me dalë prapë, kur t'i vjen kohë. Madje një kohë ata për çdo ditë kanë shkuar dhe kanë dërguar kalin atë që do thot kur dalë ai me pas hazër kalin edhe do thot me hip kalin atë vet. Kurse këta të tjerë kanë thonë jo, ai që është Imam Mehdi është ky Ismaili që ka ikë edhe nuk dihet ku ka mbetë, edhe ky prap do të kthehet se si Imam Mehdi. Po ky është ai Imam Mehdi që pritet me ardhmë. Kështu që këta do thot Musawija që ose Ismailit kanë filluar mi thirr njerëz mi u balafashu këtyne i thna shërive të po që i takojnë Musës, djallit Gjafer e Sadik, po mi thinë fejnë e tyre. A këta kanë fillu pasaj mi pas disa lojt akide, besime, që thamë jenë batinie, ndryshme. Që e në këto batinie? Batinie të dë thotë, besimi tyre është se Kur'ani ka interpretime dhe komentime të fshehta, që nuk janë si pas kuptimit të jashtëm të fjallëm. Po në këtë mënyrë ata e kanë interpretu vetëm Kur'anit, po gjitha tekstet fetare. Edhe kështu e shohim që ata kanë kaluar ekstremizëm më shumë se sa rafidhat, këto që janë në Ashëri. Ka se thonë se çdo tekst, pi tekstave, do thotë fest, Kuranit apo tjera ti ka dy kuptime. Kuptimi i jashtëm dhe kuptimi i brendshëm. Kuptimi i jashtëm thotë ju takon masave të thjeshta. E për çellim masat e thjeshta i kanë ehli sunetin. Ata thonë ehli suneti besojnë vetëm kuptimet e jashtme të Kuranit. Ata nuk e dinë atë brendsinë e Kuranit. Ka se thotë brendësia e Kuranit ju takon turdëve. E për qëllim e kanë, pra njerëzve të Turqisë.
E thot na jena ata njerëz, pra Ismailit. Edhe kështu do thot ata kanë filluar me mohu. Do thot tekstet e Kuranit edhe me interpretu mënyrë jo që kanë të interpretu dietarët e Helsunit. Po këta janë Ben Ubejd el-Kaddah, bitë Ubejdit, pa Ubejdiunt. Kur e kanë ngritë këtë shtetin e tyre Ubejdi, ka thonë që këtë tekstet fetare do të mi komentu në këtë mënyrë, mi interpretu në këtë mënyrë, po me qëtë komentimin e mërash. Madje në njëtë në mënyrë dhe ta i kanë interpretu edhe ligjet islame, ligjet e shëriatit, të dispozitat e shëriatit. Po nëse shikojmë të dispozitat që jënë të Ismailit, po regullat e fikut e kështu më radhë, e shumë që ai fik ka dolë totalisht prej tekseve të librit, po të Kuranit dhe sunetit pejgamberit sallallahu. Kështu që sa i përket aspektit kuptimit të teksteve edhe nxjerrës dispozitave për këtyn e teksteve, ata rreth kësajna, do të këtyre gjërave kanë besime të brendshme që thonë batinie. Ka se thonë çdo tekst ka kuptim të jashtëm edhe të brendshëm. Gjithashtu ata i kanë edhe disa teksta për etherëve, në cilat mbështeten e që janë kundërshtim plot me Helsunit. Kështu që këtë mënyrë po e shohim se ata me këtë besim tyre ose me këtë mënyrë të interpretimit të teksteve, ata i kanë refuzuar, edhe nuk i kanë pranuar shumë prej dispozitave dhe ligjeve të Islamit, pra shariatit Allah subhanahu teala që ka rënë Kur'anin dhe Sunet të pejgamberit. Po që dietarët, imamat e mëshëm të fesë i kanë treguar se janë prej Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit. Kështu që përfundimisht theme se në brendësinë e tyre ata kanë qenë jo besimtar, po kanë qenë refuzues dhe mohues, kanë qenë zindika. Kurse me të jashtme tyre ata i kanë thirrë njerëz, ju kanë bërë davet njerëz i kanë thirrë që mi kundërshtu dispozitat edhe ligjet, pra shumë për dispozitat edhe ligjeve islamit, të shëriatit. Po mi zhvlesu edhe mi asgjësu shumë për këtyre dispozitave që kanë orë në Koran apo në sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çështja atyre ka përfunduar në atë pikë saqë ata nuk ju kanë përmbajt, pra nuk ju kanë bind, nuk ju kanë nështru dispozitave të Kuranit dhe Sunit. Çështja kemi përmend më herët, nuk kanë iltizam prandërsa të kaluam. Po iltizam kemi thënë është që mi pranu. Që Allah subhanahu teala ato që ka bëu obligim, në Kuran është obligim edhe për ty. Ato që e kanë ndaluar është e ndaluar edhe për ty. Në këtë mënyrë ata do thotë kanë ndaluar veten e tyre prej zbatimit apo bindjes në shtrimin ndaj ligjeve të Kuranit dhe Sunetit pejgamberit. A kështu kanë vepruar në shumicën e këtyre ligjeve. Po për çështjeve të fikut edhe çështjeve të akidës. Po kështu po shohim se ata kanë kalu edhe kanë marrë vendimin ose gjykimi për tash, gjykimi atyre që nuk i nështrohen, nuk i bindën, do thotë të gjykuarit të librit të Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sot. Në çështjet e fesë fortë. Gjithashtu këta kanë kalu gjykimi për ta është se ata kanë konsideruar veten ligjvënës. Nga se kështu ata kanë sjellë në fe 3. Po që nuk është Kur'ani dhe Sunet, në shumicën e dispozitave, kanë sjellë në fe 3, edhe ja kanë imponuar njerëzve që më përmbajtë asaj fe. Kështu që mbi ta vlen të zbatohet rregulli i parimit që e kemi përmendur më lan, më interesat e mëshme që është e taifetul mumtani'a, grupi i cili e ndalon veten, nuk e pranon, nuk e pranon urnat edhe ndalesat e Allah subhanahu teala që janë Kur'anin sonë. Thot ato nuk kanë të bojnë me mu. Zvlejnë për mu, ato vlejnë është për njerës tjerë mi po për mu jo. Pra ta në këtë një nuk kanë bojnë të tizam, si ju kanë bindë, si ju kanë nështru ligjeve të shëriatit. Madje do thot ka kanë kalu edhe një nivel edhe matë lartë të kofre tyne. Do në devjem edhe matë madhë. Se sa ata që nuk ju bindë edhe nuk nështonë urnave të Allah të dhe ndalesa atina. Ka se këta jo vetëm që nuk ju kanë bindë. Jo vetëm që si kanë pranu ato, mirë po edhe i kanë refuzu krejtë. Edhe i kanë dëshku edhe i dënu njerës cilët kanë punu me ato ligje dhe me ato dispozitë. Pej djetarve, imamave të helisonetet edhe pej masave tjerë. Po gjatë gjykimi tyre ose sundimi që kanë pasë në Egjipt dhe në vendet tjerë. Pa da i shekhu, autori Allah më shofë thotë, felemma adhëru mu khalefet e shëria fi ashja, dune ma nëhnu fi. Kur këta e kanë shfaqë kundështimin e shëriatin në disa qështje, disa gjërat që thotë janë shumë atleta, se sajo për cilën po flasë. Po kur ta nuk i kanë përmbajt, si kanë pas iltizam, se kanë pranu që unat e Allah në Kur'an vlejnë edhe për ta, ose ndalesat e Allah në vlejnë edhe për ta. Mirë po që thamë, e kanë shfaqat refuzimin edhe kundështimin e shëriatit, në qështjet e fikut është fjallë.
Këto janë, do thotë, çështje që janë shumë shumë ato lëta se sa ajo për cilën po flasim, është çështë tauhidi. Po më nisu Allah subhanahu teala me adhurim. Ta dietarët i kanë shmallat as jo vesmë. Ai që ka arrinë me kuptuar realitetin e që e gjendjes tyre, e dim pse dietarët i kanë shmallat ata jo besto. Pse dietarët kanë urdhnuar që ata të luftohen. Po dietarët e asaj kohe, dietarët e Elisonit një kanë pas një zëshmëri, konsensus që shteti Ubejdive do të luftohet. A shtetet islame që ata i kanë sëtu në do të zërën për sundimet të për durve tyre. Do të kthejnë prapë musliman. Do, po shka këtyre, kësaj akides, batinie ose akideve besime të kota që i kanë pas. Po edhe në edhe në besimin e tyre, po që thame kanë hynizu dikon tjetër përveç Allahu subhanahu teala, në mërëndësin e tyre, po e kanë konsideru që tjetër Allahu subhanahu teala është mishërua, po personifiku në imamin e tyre, kurse në anën me të jashtme të tyre, me veprat e tyre, e kanë shfaqur kundërshtimin edhe refuzimin e shariatit fesë Allahut subhanahu. Edhe nuk ju kanë përmbajt rregullat dhe dispozita e Islam. Po se kanë bërë vetën që do t'ju përmban atyre, pra do t'ju bindën në shtron. Ka thonë ato nuk vlen për neve, ato vlen për masa të thjeshta, po për alisonete, jo për neve. Ne kemi ligje dhe dispozita të tjera. Prandaj sipas kriterit të inkijadit të iltizam që kemi përmend, ndërsa të kaluam që është prej kushteve të fjalës së Allahut, pra është inkijadi, mi pranu urdhat e Allahut subhanahu teala dhe ndalesat e tij. Po mi pranu që ato vlen edhe për ty, këta këtë kusht nuk e kanë plus. Prandaj padyshim ai i cili e konsideron tjetrin si Allah, pra hynizon tjetrin dhe beson që Allah subhanahu teala është personifikuar, ose ai i cili e adhuron tjetrin përveç Allahut subhanahu teala. Po nuk e beson që Allah është mishëruntë. Mirë po adhuron, ja kushton një pjesë të adhurimit. Atëherë, si pas saj që u sjaru, deri tashtë, a i ka më kufër të madhë, ka dojnë për e fjesë të Allah s.w.t. Po kjo, si pas po, veprave të jashtë me ti. Për këtë arsë një autore, thot, felem adhuru mu khalaf të shëria, fi e shia, du në ma nëhnu fi, kur ata e kanë shfaq kundërshtimin në shiradin, në disa qështja, që janë më të leta, se sa jo, për cilën po flasëm ne. Po për qështjeve që adete dhe zakonet kësia që ata i kanë shpik të njëst, janë edhe festimi e kërëntimi i ditlinjeve ndryshme. So që gjdo natë ata kanë festu dhe kanë kërëmtu ditlinje dhe kujnë. Ka thënë sot është ditlinja filanit, ditlinja filanit. Edhe këta ubejdiun janë ata cilët e kanë shpik të traditën e keqe, zakonin e humbur e që është festimi me vludit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po këta e kanë shpik. E muslimanë pasaj e kanë marrë për tyre. Po kanë festu me vludin për jamëson, pasaj kanë festu me vludin e Husejnit, me vludin e tjetërit për imamave tyre. Po gjithon atë e kanë pas kanë një me vlud që e kanë festu ata, nga një ditlin. Qëllimi është të sqarohet se kofre tyre ka ardhë nga aspekti se ata e kanë refuzu, se kanë pranu shëriatin fejnë Allah s.a. Po e kanë refuzu ligjet e tyre. Edhe gjithashtu i kam përgjështu tefsirin, komentimin që imamër, po djetarët e lësunetit, e islamit, ja kam bët tekseve të Korandit, edhe gjithashtu edhe haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kam fillu ato mi komentu për vetës tyre, po me komente në prashme, batinie që shë sjarru me lartë. E pa dyshim që ajë që vepran, shtu ajë ka shfaq kufrin e tina. Andaj edhe autori thot, e gjme ulema ala kufri, ma kitali, për këtë arsye këtë djetarët kanë pas konsensus që ata janë jo besimtarë dhe do të luftohen. Ma në bilada hum biladu harm, dhe që vendi tyre është vendi luftës, po ku musliman do t'i luftojnë ata, po t'i nxjerrin vendin tyre për vendin islam. Nga se, do të qyshe po më ata i kanë pushtu këto vende, edhe kanë fillu nga to vende me gjyku me akiden batinie, edhe me shëriate, me ligjet e batin, ismailive. E në një vend, kur përzihen, do të ligjet islame me ligjet jo islame, po me ligjet e kufrit, djetarë kanë musmajtime se si quhet ai vend. Kemi shpjegu këta dhe kërë kemi shpjegu tri parimet. A do të shpallën ato vendet luftës apo jo? Disa djetarë kanë thonë që ato vende quhen vende islame, nga se për konsiderat merët origjina tyne. Por dhe i sa, do të shumisa njerëz atë në musliman, edhe pse ka orë t'i kushe dhe i qikon ata me ligjet e kufrit, do t'a i quhet vend islam. Por deri sa thot, nuk e përfshin atë, nuk e përfshin këtë ligjet e kufrit. Po që këtë popull vasaj me gjykum me ligjet e kufrit.
Disa djetarë kanë thonë që ato quhen vene islame për deri sa thirrët e ezanit. Përse deri sa dëgjohet ezani duke u thirrë për 5 kohët e namazit për xhuma, atëherë i llogaritet vend islam. Disa tjerë kanë thonë që ajo është edhe vend islam edhe jo islam. Nga se është i përzim mes këtyre dyja. Kështu që na thotë do të ndalemi, mos më jallon asë unë për këtyre dy emra. Me thonë është vend islam apo nuk është vend islam. Mirë po se cilje që jeton atë vend duhet, po gjitha grupet që jetojnë atë vend, duhet t'ju drejtohemi në varësi të asaj që janë. Prandaj nuk duhet, do thot, me ata të kemi marrëdhënie edhe raporte, sikurse me vendin islam, nga gjitha aspektet, po gjithashtu as nuk duhet kemi marrëdhënie edhe raporte, sikurse me një vend kufrit nga gjitha aspektet. Mirë po, do thot, thuhet është vendi përzim, vend islam dhe jo islam. Përse disa dietarë të tjerë thonë që vendi duhet shikohet se cilat ligje aty janë gjykohet më shumë ti me to. Nëse më shumë ti me to gjykohet në atë vend gjykohet me ligje islame, e llogaritet vend islam. Ja, nëse aty më shumë ti gjykohet me ligje jo islame, atë llogaritet si vend i kufrit. Prandaj do thotë ajo që merret parasysh këto është se cila ja ka mujt tjetrës. A ligjet islame apo ligjet e kufrit. Edhe këtë mendim e kanë shumë prej dietarëve të vënë shumë do thot për thirrësave ose imamëve të këtij davetit, pra davetit selefi. Disa do thot mendimin tjetër që tham se nuk do të mjallon asnjë njëri pikë këtyn emra ka pas shejhul islami ibn Taymija. Por është thujt për një vend që ka pas emrin Mardin. Edhe ka thonë se aty ka edhe do thot ligje islame, dispozita islame dhe të kufrit. Ai ka thonë se do thot ai vend as nuk do të llogaritet si vend i kufrit as si vend islamit. Pa, kërsa autore e ka këtë mendim, pa mendimin e fundit që e përmenu. E ka thonë, anë në bilade hun bilade harb, biladu harb, do të shvenet të tyre, logaritën si venet jo islame, nga se dispozitat me cilën kanë gjiku u bejdi und, nuk kanë qenë dispozita islame, ligje islame. Po nuk, ligjet islame egzistojnë vetëm në vendet islame. Kjo që e përmenu autore, Allah më shroft, pa të regon, është argumenti fort, dëshmi, prove fort e dhe qartë, por atë për cilën jemi duke folë, që dietart nuk kanë thënë se çdo kush i cili e shfaq shahadetin, po a thot shahadetin la ilaha illallah muhammed rasulullah, dy shahadetet. E fal namazin, jep zakatin, agjeron, e bën haxhin e kështu me radhë. Radi i bën edhe disa adhurime të tjera. Dietart nuk kanë thënë që personi i tillë nuk ka mundësi kur me bë kufër. Mirë, po gjithmonë dietart madje kanë shkruar tekstualisht që njeriu mas imanit dhe islamit tina, ka mundësi me kalu në kufër. A këto e shohim që në çdo libër të fikut është edhe kapitulli i murtedit. Bab hukmul murted. Kapitulli që flet rreth vendimit të murtedit. Pra murtedi është ai që del prej fes. Po ai që i bën disa gjëra, i vepron disa vepra ose i thot disa fjalë ose i beson disa gjëra dhe për shkak këtyre do të llogaritet që ka bë kufër ka dal prej fes. Dhe kjo ka ndodhur në shumë prej sekteve dhe grupeve që kanë dalë në islam, e që djetarët që është e pami kanë shpallë si jo besimtar. Por shambull i kanë shpallë si jo besimtar ata cilët e kanë besu që Muselim el Kedhab është pejgamber. Në kohën e Bubekrit, në dhjohë. A përsa ata kanë thonë shahadetin, e kanë besu që Muhammed s.a.s.a.m. është i dërguar i Allahut, Kur'an është libër i Allahut, një në falë, këtë i kanë kryo adhurimet. Mirë po e kanë besu që mas pejgamber s.a.m. është tani pejgamber. Për këtë arsye, djetarët e kanë shpallë që është janë jo besimtarët. Edhe është fjala sahabët, Ebu Bekri dhe tjerë, djetarët e asaj kohë. Edhe kanë urnu mu luftu ata. Po ashtu i kanë shpallë si jo besimtarët ata cilët e kanë ndalu zekatin. Ata cilët nuk e kanë llogarit që zekati është obligim për ta qëjë më sharu në desit e kërë. Po ka thonë për neve nuk është obligim zekati. Allah ka ba obligim zekati, mi po për disa tjerë. Për neve jo. Po kjo është ajo që e tha malartë, nuk e kanë ba iltizam. Po si ju kanë nështru, si ju kanë bin urnave të Allah s.a. Po ashtu përshojmë që djetarët i kanë shpallë si jo besimtarë dhe pasus të ubejdiunve, për shkak të akideve tyre të kota, për shkak se kanë njësu, për kanë hynizu e kanë shpallë si Allah Alion radiallahu dhe imamat e tyre, për i kanë adhru vend të Allahu subhanahu. Kurse ne e pamë që Alion radiallahu është ai cili, ata cilët i kanë dhonë cilësi dhe atributet Allah t'i ka djegë me zjarë. Ok, kjo të regon njërë qartë se, ja dhe kundërshton atë që e kanë përmend këta cilët e kanë sjellë këtë dyshim. E që thonë se
Kush thot la ilaha illa allah muhammed rasulullah, falet, jep zakat, agjeron e kështu me radh, nuk ka mundësi personi i tillë kur dal prej fesë. Edhe çka do të veprojë. Çfarë do besimit kot që e sjell ose çfarë do gjëje, do thot akide të prishje ka, ky nuk del prej fesë. Por mes tyre argumenteve që i pam që i sjell autori për shkak që vërtet ky dyshim është dyshim i kotë edhe nuk është do thot në dyshim në vendin e duhur. Mirë, po gjitha këto argumente që i sjell autori, do thot prej më lart që kemi përmendur edhe tash për historisë e muslimanëve, po për asaj që kanë pasur si zhma konsensus dietarët e Ahlusunetit, dëshmojmë që do thot kjo ky dyshim është dyshim i azhvisuar, nuk është dyshim që do thot është dyshim, që ia vlen të argumentohet me të. E pastaj autori vazhdon me sjellë argumente të tjera kësaj. Do thot kjo dyshim, me këtë dyshim ata do thot i kanë ja kanë shtjell këtë punë shumë prej njerëzve. Edhe kanë sjellë këtë dyshim sa që shumë prej njerëz do thot janë dalë, nuk kanë guxuar me gjykuese kushdo që adhuron tjetër veç Allah subhanahu teala nuk mund më herë me shpall ose më thonë që ke bë kufër. Nga se ai thot shahadetin falet, çu shko mundsi që ai më bë. Çfarë po është dyshim shumë i madh. Kështu që autori vazhdon edhe me argumente të tjera. Pasi kundërbëgjishën ndaj këtij dyshimi. E për këto inshallah do të flasim në dersin e ardhshëm. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.